Mbrojtja e të akuzuarve, ish presidenti tashim Thaçi, Gjep Selimi dhe Jakub Krasniqi, ka dorëzuar në dhomat e specializuara dhe në zyrën e prokurorit specializuar në Hagë, disa mocione të parakoshme ku kërkohet heqja e akuzave për, siç thuhet, mungesë të juridiksionit, pasi asnjë nga akuzat nuk ka të bëjë me pretendimet e raportit Këshillit Evropës të përpiluara nga senatori Dik Marti. Avokatë të licencuar të gjykatës speciale deklarojnë se mbrojtja ka të drejtë që ta sfidojë juridiksionin e gjykatës, pasi edhe në ligjin e gjykatës speciale në mënyrë të qartë specifikohet juridiksioni lëndor i gjykatës speciale. Madje ata deklarojnë se nëse mungon juridiksioni i gjykatës lidhur me veprat e pretenduara të cilat janë të ndërlidhura me raportin e Dik Martit, është një pritshmëri shumë reale që të akuzuarit lirohen. Mbrojtja e të akuzuarve ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit ka dorëzuar në dhomat e specializuara dhe në zyrën e prokurorit të specializuar në Hagë disa mocione të parakoshme ku kërkohet heqja e akuzave për, siç thuhet, mungesë të juridiksionit, pasi asnjë nga akuzat nuk kanë të bëjnë me pretendimet e raportit të Këshillit Evropës të përpiluar nga senatori Dik Marti. Artan Qerkini, avokat I licencuar në gjykatën speciale, thotë se mbrojtja ka të drejtë që të sfidojë juridiksionin e gjykatës, pasi edhe në ligjin e gjykatës speciale, në mënyrë të qartë, specifikohet juridiksioni lëndor. Fakt edhe ligji për dhomat e specializuara në mënyrë të qartë specifikon se juridiksioni lëndor I gjykatës speciale bazohet në raportin e Dik Martit. Tani është ai momenti procedural ku mbrojtja ka të drejtë që ta sfidojë juridiksionin e gjykatës, dhe mendoj se mbrojtja këtë me të drejtë edhe e ka bërë, sepse dihet se raporti I Dik Martit pretendon se kemi të bëjmë me trafikim të organeve njerëzore, ndërsa akti akuzues në lidhje me zotin Thaçi dhe të tjerët fare nuk përmend trafikimin me organe njerëzore, po ashtu. Tutje Qerkini ka deklaruar se shihet qartë se ka një diskrepancë të madhe në mes të raportit të Dik Martit dhe akt akuzave të presidentit Thaçi dhe të tjerëve. Raporti Martit pretendon se veprat janë kryer nga viti të thëtë 99, nga qeshori vitit 99 e tutje, nërso akti akuzus pretendon se veprat janë kryer nga mars I vitit 1998, po ashtu edhe në aspekt të vendeve ku pretendohet se janë kryer veprat, atëre duhet të thuhet se raporti Martit pretendon se veprat janë kryer në teritorin e Republikës së Shqipërisë, ndërsa akti akuzues pretendon se veprat janë kryer në teritorin e Kosovës. Artan Qerkini në fund ka thënë se nëse mungon juridiksioni I gjykatës lidhur me veprat e pretenduara të cilat janë të ndërlidhura me raportin e Dik Martit, është një pritshmëri shumë reale që të akuzuarit të lirohen.